Efekte toksike të okurumit kanë bërë pjesë politikën shqiptare shumë herët se kjo ngjarje dhe rrezikon të vazhdojnë gjatë. Kujtoni kur qeveria e PD-s i shiti okurumit dy nga hidrocentralet fitimprurse në vendin tonë. Shitja e dy heceve u bë sa po atyre u ishte bërë një remont me kredi nga KFV. Dy hecet ishin në kondicione teknike më produktive. Inovacioni financiar se i kemi borxhe nga mosrimbursimi të VSH-s, prandaj u shesim dy hece, është një praktikë korruptive pa dëgjuar në historinë ekonomike të ndonjë vendi. Këto dy hece mund të ishin një garanci e madhe energjike për Sarandën dhe jugun e vendit. Dy hece rezultonin me fitim, s'kishte asnjë argument përse duheshin shitur. Kjo shitje e pasurive publike fitimprurse mund të bëjë pa korrupsion politik apo deri kapje e shtetit. Lista e pagesave të papaguara nga buxheti përfshinte shumë kompani shqiptare dhe të huaja, përse nuk u aplikua si një skeme zbutje së borxheve edhe për kompani të tjera shqiptare dhe të huaja, përse skema novatore se të kam borxh të VSH të papaguar dhe po të shes pasuri kombëtare për të shlyer borxhin, u aplikua vetëm për kurum, duke i shitur dy hece kompani publike fitimprurse. Efekte toksike të kurumit mund të ndalen të elmojnë politikën shqiptare, pa i pastruar rrënjët që janë më të vjetra, sa to tek mbetje toksike minerale.